Nikaj, do të anisim së bashku, përse Partia Demokratike e refuzoi ftesën Albin Kurtit për këtë takim që është zhvilluar sot? Po, shikoni, ashtu siç e kemi potencuar edhe në letrën që kryetari Krasniqi ka dërguar ose ka kthyer kryeministrit Kurti, ne kemi të konsideruar një takim të tillë në këtë kohë të panevojshëm. Kjo për arsye të faktit që informatat lidhur me atë se çfarë është duke ndodhur në dialog tani më i kemi pranuar nga ndërmjetësit ndërkombëtar. Do të thotë kryeministri Kurti nuk ka dënjuar që të informojë opozitën në kohën kur kanë qenë duke zhvilluar dialogu dhe kur kanë qenë duke u bërë përgatitjet për dialogun. Dhe në një moment kur është përfunduar marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë për çështje teknike, për marrëveshje të cilat janë ricikluar që nga viti 2011, ne nuk e kemi parë një urgjencë që takohemi në këtë kohë dhe të diskutojmë për një dialog teknik, duke pasur parasysh që Partia Demokratike e Kosovës në vazhdimësi e ka përkrah dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, dhe në vazhdimësi ka kërkuar nga qeveria që të angazhohet për arritjen e një marrëveshje finale mes këtyre dy vendeve. Po përse thoni teknik, zoti Nikaj, nuk ishte kaq e rëndësishme marrëveshja që u arrit pak ditë më parë për letrat identifikimit? Po marrëveshja që u arrit pak ditë më parë është vazhdimësi e një marrëveshje të arritur në vitin 2011 për lirinë e lëvizjes në mes dy vendeve. Prandaj, atë që ne kemi parë në vitin e fundit të qeverisjes së zotit Kurti ka qenë një riciklim dhe një ridiskutim i marrëveshjeve teknike të cilat tani më kanë ekzistuar, kanë qenë duke u implementuar, disa më mirë, disa më keq, por nuk kemi parë asnjë iniciativë, asnjë vizion dhe asnjë përpjekje që të lëvizet drejt të ardhmes dhe drejt diskutimit të marrëveshjes finale, e cila do të rezultonte me njohjen e ndërsjellë në mes të Kosovës dhe Serbisë. Dhe në letrën e tij, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Memri Krasniqi, e ka ripërsëritur gatishmërinë e tij dhe të Partisë Demokratike të Kosovës që të takohet në çdo moment dhe në çdo format kur kemi të diskutojmë dhe jemi pranë arritjes së marrëveshjes finale me Serbinë, sepse një marrëveshje e tillë me domos duhet ta bashkojë faktorin politik në Kosovë dhe duhet të diskutohet dhe aprovohet në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Po. Në këtë moment ku ne jemi, nuk ekziston një urgjencë të flasim për çështje teknike të cilat janë ricikluar që një kohë të vazhdueshme dhe ftesa e kryeministit Kurti më tepër ka qenë një show medial, ndoshta i shtyer edhe nga miqtë tonë dhe partnerët tonë ndërkombëtar, sesa nga një dëshirë e kryeministit Kurti që me të vërtetë të involvojë opozitën në procesin e dialogut. Zoti Nikaj, teknike apo politike, kjo është pjesë e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Duke mos qenë pjesë e këtij takimi që është zhvilluar sot, çfarë kontributi jep Partia Demokratike e Kosovës në këtë proces? Pasi dialogu me Serbinë nuk është vetëm përgjegjësi e qeverisë apo jo? Po shikoni, ne Partia Demokratike e Kosovës si dhe gjithë opozita në Kosovë, kontributin më të madh të cilin e ka dhënë në procesin e dialogut është që nuk ka vendosur dhe nuk ka rëshqitur që ta kthej procesin e dialogut në një betejë të politikës ditore në vend siç ka ndodhur më parë. Do thotë opozita në Kosovë, si asnjëherë më parë, i ka dhënë gjithë hapësirën e nevojshme, gjithë hapësirën e mjaftueshme kryeministit Kurti dhe qeverisë së Kosovës që të angazhohet në proces të dialogut dhe të arrijë marrëveshjen finale mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe ky është kontributi më i madh që mund të ofrojë një opozit në këtë proces, duke pasur parasysh edhe përvojën e mëhershme që kur kryeministri Kurti ishte në opozit, opozitbërja e ti ishte mu rrëth procesit të dialogut dhe mu rrëth këthimit të procesit të dialogut në një proces politik të brendshëm, duke dëmtuar kështu në shumë raste edhe arritjet që janë bërë në procesin e dialogut, e të cilat tani më ai po i riciklon, po i përvetëson dhe po i vazhdon aty ku kanë qenë. Prandaj, në takimin e sotëm të them drejtën, nuk ka pasur ndonjë kontribut të madh që mund të ofrohet ose të mos ofrohet, sepse kontributin opozita tani më ka dhënë dhe vazhdon ta jap me përkrahjen e vetë të vazhdueshme ndaj procesit të dialogut dhe duke
inkurajuar qeverinë, jo duke penguar, por duke inkurajuar qeverinë që të angazhohet në. Si inkurajoni ju qeverinë? Si inkurajoni ju? Po shikoni, ne betejën politike të mbrendshme nuk e bëjmë rreth çështjeve të dialogut. Do thotë e lëm hapësirën e plot dhe të mjaftueshme qeverisë që të angazhohet në këtë proces. Nëse shikoni opozitëbërjen e Partisë Demokratike të Kosovës në këtë kohë të qeverisjes Kurti, ne jemi fokusuar në çështjet që prekin jetën e përditshme të qytetarit, siç është energjia elektrike, siç janë problemet me rritjen e çmimeve, inflacioni dhe gjëra tjera. Dhe nuk kemi rëshqit në kthimin e çështjeve të dialogut në temë të politikave ditore. Besoj që kjo është hapësira më e madhe që një opozit mund t'ja lejojë një qeverie në një proces të tillë, gjithmonë duke insistuar që marrëveshja finale, e cila për ne është e rëndësishme, duhet të përfundojë me njohjen e ndërsjellë në mes të Kosovës dhe Serbisë.